Apo në arrëfej një nxarë e interesante të familjes tuaj, e dim se e një rritë në një familje patriotike. Po, tash, ngjarjet kanë qenë të lloj-llojshme, po më e bukur ka qenë dashuria e cila na kanë dhënë prind tonë atë edukatën, e cila ajo edukatë, të them të drejtën, ende drejton në jetë dhe në punën time, sepse edukata ka qenë që të punojmë, të shkollohemi, edhe pse kanë qenë vështërsitë shumë të mëdha, është prindërimi kanë qenë intelektual, por unë asnjëherë nuk e kom pa prindin tim, për shembull, babain, të shkum punë edhe të orë, sepse ka qenë atakun prej kohës të ish Jugoslavis, pastaj kanë qenë letrat e Titës, të cilët i përjashtonin njerëz nga puna, ka qenë i dëatori 68-s, kështu që edhe sot është shpallë hero i Kosovës. Gjithashtu të babaj edhe gjagjaj im, Osman Dumoshi dhe Ismail Dumoshi.